Bankat vijojnë të jenë në shënjestër të grabicëve. Prej vjedhjes këtë herë u bë një banke niveli të dytë në zëmër të kryeqytetit, pikërisht në zonën e ish bllokut. Persona ende të pa identifikuar kanë mundur të deportojnë në kasafortën e bankës duke grabitur një shumë të konsiderueshme parash, që deri tani dyshohet të jetë rreth 20 milion lekë. Grabicit këtë herë nuk kanë përdorur armë, por i kanë çarmur në bankës me leva e dalë, nëpërmjet këtij bodrumi i cili ka shërbyer më parë si pub. Dyshohet se grabicit kanë punuar ditë e natë ndoshta javë për të arritur në finale, duke shfrytëzuar dhe dy ditët e fundjavës ku punonjësit e bankës kanë qenë pushim. Grabiti është konstatuar mëngjesin e së hënës ku menjëherë është njoftuar policia. Administratori pallatit thotë për Ora News se ky objekt kishte 3 muaj që ishte marrë me qira nga një biznesmen, por që nuk e kishte vënë në punë, ndërsa më parë kishte shërbyer si pub. Para 3 muaj ishte me qira, është paguar nga parë. Dhe asë gjithë më shumë. Kush e ka marrë me qëra? Një zotëri, nuk ja di si e ka emrin, Fran. Për sa kohë është rrinë të bosh? Ka rreth 4-5 vjetë. Që rrinë të bosh? Rrinë të bosh pa asnjë lloj aktiviteti. Ai nuk e ka vënë punë, thjesht e ka marrë me qëra? Akoma se ka vënë punë. Ekspertët kanë kërkuar për gjurmë gishta që do të mundësojnë ndoshta për të shkuar tek autorët, por deri tani nuk kanë ndonjë emër të dyshuari. Paraprakisht u fol për një tentativë grabitje pasi u konstatua një çarrje në murin e bankës në një mas 50 me 30 cm, por më pas u konstatua se kasaforta ishte dëmtuar dhe grabicit kishin mundur të merrnin paratë. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë së bankës si dhe të zonës për rreth vendit ku ka ndodhur grabitja. Ndërkohë janë shoqëruar për të marrë në pyetje disa punonjës të kompanisë private që siguronte ruajtjen e bankës si dhe biznesmeni që kishte marrë me qira këtë objekt. Ndërsa nuk përjashtohet mundësia që për këtë ngjarje kriminale autorët mund të kenë bashkëpunuar dhe me punonjës të bankës.